një kontraqëndrim tuaj nga studio. A është ultranacionalist zoti Kurti? Jo, Shala. Oj, nuk është ultranacionalist as pak. Është patriot, po... Se po thotë bane që është? Domenin e politikës balkanike me bu me mbrojt venin, me njerët bujë nacionaliste, shoviniste... Qa nacionalisti me mbrojt venin? Venin e kam bujt NATO. Qëndrim normale. Me bomba e kam bujt. Kosova e ka përfitu masat NATO për qka? NATO ja u kriju vish për Kosovën, Matushi, për muzikal zët dikujna. 50 vjetë e ka bom vish Kosovën shte. Moju, moju është të sekret muzikal zët gërbujna, se për nërvesh dikush. As një luft e ka bom NATO për 50 vjetë e gjistin, zë një luft në Kosovën. NATO ja u kriju vish për Kosovën. Vesh për Kosovën. Me ne, na mushtëri, me bërtita me lika, me lika, me tendera, për që ta u kriju NATO ja. Vish për s'ka pëm i kalzu gërbujna. Në pas t'i ide që ka jetu vull, që këtu i një kretju. Me prolla, përmunori me mojtë pushtet. A, dini që ka në shtetë jo për kërnarë. Nuk o me përlargji si ju, me naev si ju, me thmi oqa si ju. Që e shonë Borel, e shonë Bejen, e shonë Ameliken, i shonë i kretë. E në nuk kini fuqi, nuk kini fuqi as me ecë, drejtë, nuk kini as buk me hangër. Kosova si përcën nevojat as për buk, se zini me livruarën. Qa kërështar të di, Shala Zëshar për i thot Kërstiqit? I tha është Kërstiqit. Kërstiqit zakonisht full palidhje. Nëzihet që ashtë të herë thot jë malë Binkurtin, herë me Kosovën, herë zdin qa full, kontradiktojsh dhe 3 sekunda. E ultranacionalistave, që kjo fjallat nga goja e ketë zotri, pa pranueshme, si kur zoti Kurti, kur jetu shku në veri e vendit, veç që jetu vizitu shqiptart, jo sërp. Edhe aji qka është? Ashtë qka është atje? Ashtë aji kryeministri edhe sërbve, po veç edhe kryeministri e Shalës. Derisa aji ka zotri Shalën edhe zotri Gashi, mu mdo këtë ne mas zgjede të ashtër, do të kemi një izolim politike, do të jemi në pozit e izolimit politike nga shtetet e bashkuara edhe bashkësia evropiane. Do të shikemi. Ti kërsti që ke thonë një anare një vëqishë i Kosovën. A edhe në që ke thonë? Po, edhe kretë është në drejtim. Kur ja ke që luti që ke folë? Kretë është në drejtim. Kur ja ke që luti që ke folë? A mund shma spjegu vish një sen që ja ke që luti? Ajo është problemi ju e të qitë. Me thonë që ja ku që luti që to. Thuju në kom folë që një vjetë jëmë të folë, vish një erë ja ku që luti. A mund shma në tregu që ajo është problemi juve, edhe të shumë e jupë... A feshe një anarë, vjetora një anarë. Për me ligjeratat e ju, se që ti nuk e të kuptu. Qfar? A feshe që i kome një uvë një anarë, Kosovën, a vjetora, që shtë që? Derin fit e ketë vitin. A, tashke e ketë vrut, tashke to. Vitin e kaluan e kemi bisedu. Po dhe? Por, qka mungon? Asociacioni. Aha. I vetë mi vlera. I vetë mi vlera për pavarësin. Sfahiu. Bane po kontradikt, kushtë në vështë një ndërgjë. Sfahiu, a e ka si qëndrim në përmbyllet e këti debati? A e ka si qëndrim idilik...